Në pikën kufitare me Maqedoninë e Veriut të qafthanës, lëvizjet e udhëtarëve janë shtuar. Ndryshe nga 2 javë më parë, kur për shkak të vendosjes së karantinës, shifrat e udhëtarëve ulën ndjeshëm, tani janë të shumta ata që kalojnë kufirin. Në 24 orët e fundit nga kjo pikë hyn 2000 persona dhe dolën 2400. Udhëtarët tregojnë se vinë në Shqipëri për punë, për të takuar familjarët apo për të pushuar. Ulja e shifrave të të infektuarve me COVID në vend duket se i ka bërë më të lirshëm ata që duan të udhëtojnë mes dy vendeve, ndërsa autoritetet kërkojnë respektimin e rregullave të nevojshme. Të shumta janë edhe lëvizjet e kamionëve të mallrave, pasi kjo është një nga pikat kryesore për import-eksportin. Por pavarësisht uljes së shifrave të infektimeve në vendin ton, kufiri me Greqinë vijon të jetë i mbyllur në dalje dhe shqiptarët nuk mund të kalojnë përmes kapshtisës.